njëstemim mirëdita dhe mirë se erdhët në transmitimin ton të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku do të nesërmë do të trajtojmë një rast nga Kosova. Përsëri Kosova troket në dyert e emisionit me zemër të hapur, por më shumë ndiqni materialin e përgatitur nga stafi këtij emisioni dhe lidhemi në një lidhje Skype me zonjën e cila do të rrëfej martesën e parë, për cilën ajo do të flasi mes dhunës dhe keqkuptimeve që kishte me ish-bashortin, por deri martesën tjetër deri në ndarjen e pasurisë që nga martesa e dytë i ka lënë bashorti i saj i ndjer. Pse ka konflikte me djemt, me fëmijët e këtij zotërie dhe me të afërmit e tij, ajo do të rrëfej drejt përse drejti nga Ferizaj në një lidhje Skype me studion e emisionit me zemër të hapur. Ka shumë dramë brenda kjo histori, por më shumë dishni materialin. Historia e Shukrie Jusufit vjen sot në studion e emisionit me zemër të hapur. U martua vite më parë me mblesëri, nga kjo martes ka edhe dy fëmijë të mrekullueshëm, por zjati vetëm 6 vite e gjysëm. Bashkëshorti i saj e dhunonte dhe e keq trajtonte. Pas një denoncimi në polici, ajo bëri divorcin dhe mbeti e vetme me djalin dhe vajzen. Vite më pas ishin familjarët dhe fëmijët që insistuan të kishte një lidhje të re dhe të mos jetonte vetëm. E njohëm me Halitin, i cili ishte po ashtu i divorcuar, por jetonte në Amerikë. Pas një muaj njohje i than po njëri tjetrit dhe filluan të jetonin së bashku. Shukria pati probleme me dokumentacionin, pasi qëndroi më shumë se 3 muaj në Amerikë dhe si pasojë e kësaj shkelje nuk mund të rikthehej më atje. Një ditë e kësa vazhdonin procedurat nga avokatët, Haliti kishte shkuar për vizit në shtëpinë e saj në Maqedoni. Shukria kujton se ka dëgjuar një zhurmë fillimisht e më pas e ka parë atë të rrëzuar në tokë. Pas ekzaminimeve në spital është konstatuar se ai kishte disa masa tumorale në kokë. Vetëm 3 javë më pas ndroi jetë, por i la shukries një pjesë të pasurisë së tij, përfshirë këtu edhe restorantin që kishte. Ajo kërkon ndihmë pasi gjatë këtyre 2 viteve ka hasur në pengesa shumë të mëdha nga fëmijët dhe të afërmit e tij, të cilët nuk e lejojnë që ajo të trashëgojë atë që Haliti i la para se të largohej nga jeta. Kjo është historia e zonjës 54 vjeçare nga Kosova, e cila do të rrëfejë dy martesat e saj. E para është një martesë dështuar për shkak të dhunës në familje dhe e dyta për shkak të ndrimit të jetës së këtij personi, i cili la një pasuri të konsiderueshme, por që has pengesa me fëmijët dhe me të afërmit e këtij të fundit. Me mua në një lidhje të drejtë për drejtë Skype do të jetë zonja Shukrie vetëm pas pak, por ata që e bëjnë të mundur realizimin e këtij emisioni dhe që japin mendim dhe opinionet e tyre të drejtë për drejta, do tjetë me mua Almeda Gjaferi, psikologja jone përhershme, ndër vite për shëndetje mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Për balë jush do tjetë avokati Klodian Reqi, opinionist, për shëndetje mirë se erdhe, nga zyra antikorupcioni dhe detektive privat, faleminderit Klodi që je me mua. Ndërkohë që fizikisht në këtë studio nuk e kemi avokatin zotin Idajet Beqiri, po mendimi i tij do të jetë në studion e emisionit ton, vetëm pas pak do lidhemi edhe me avokatin. Fillimisht lidhemi me zonjën Shukrie. Zonja Shukrie, përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj që ke zgjedhur hapësirat e emisionit me zemër të hapur dhe të televizionit News 24 për të rrëfyer pikërisht historinë e jetës tënde 54 vjeçare. Do të flasim për martesën e parë tuajën, ku shkaku ka qenë dhuna në familje. Megjithatë kanë qenë fëmijët mbështetja kryesore menjëherë mbas divorcit që ke bërë me babain e tyre, djali dhe vajza, të cilët kanë vendosur në fakt të të lidhin jetën me personin me cilin ke jetuar shumë pak, por që të la një pasuri të konsiderueshme. Po. Atëherë, le të flasim pak për jetën tënde, zonja Shukrie, me martesën e parë, si erdhën në jetë djali dhe vajza, kush ishin problematikat që e kanë shoqëruar martesën tënde të parë? Spari dhe t'ju falenderoj që më keni dhënë mundësinë të shprehem. Jeni të mrekullueshëm. Gjithashtu kisha pas dëshirë t'ju shpreh ngushëllime të gjithë atyre që humbën pjesëtarët e familjes në këtë tragjedi që ndodhi. Ne me vërtet jemi larg, po jemi me zemër e lutje afër jush.
Ju faleminderit shumë. Faleminderit ju, zonja Shukrie, edhe pse ka kaluar tashmë tërmeti 26 nëntorit, për sëri ju me mendje dhe me zemër të gjithë shqiptarët e Kosovës, ndoshta e ke ndjerë si obligim që edhe mbas kaq kohësh të jesh pjesë e kësaj studio për të japësh edhe ngushëllime të drejtë për drejta. Gjithsesi le të fokusojmë sot vëmendjen tek historia juaj. Kush është zonja Shukrie Jusufi, sa vjeç jeni, sa fëmijë keni dhe si jeni njohur me bashortin tuaj të parë? Më falni për emocionet, mirë po... Unë vinë nga një familje mesatare e Kosovës. Martesa ime ishte në mblesri. Më falni. Pas një njohje shumë të shkurt me bashkëshortin, pranova që t'jem bashkëshortja e ti. Disa ditë ishim në fshatë këtu afër Ferizajit. Pastaj shkum në Sloveni se ajo tje ishte me punë. Pas tre muish zotim gëzoj që mbeta shtatë zonë me vajzën. Erdhë vajza. Pas lindjes vajzës fillun. Para se të lindë vajza, du të thamë mas. Fillun ato problemet psikike. Isha e re, gjuhën nuk e disha, gjuhën slovene, gjuhën sërbe e disha, mirë po nuk më linte askund me shku. Fillun problemet, mos të marveshje, nuk di, kam vujtë shumë. Pas një kohë, u këthym në fshatë këtu, e prindit e ti, edhe më propozoj që të rrit disa muj këtu, që ti mbledha i parët, se kishte për me martu edhe vlaun e dytë. Pranova, isha afër familjes time, dhe pranova për tre muj këm nejtë këtu, mirë po familjarët e ti nuk kishte edhe punë shumë në fshatë, unë isha e operune në Korez. Nuk isha e aftë për ato punë që ato kërkoheshen atje. Dhe ashtu filloj, si të thëmë, e gjitha. Pastaj murë prapë në Sloveni, prapë me ta shtatë zonë, mas dy vjetë me djallin e linda djallin. Kaluan vitet me dhunë, me maltretime dhe së fundi para se të fillon lufta në Sloveni, unë isha këtu në katon të familjarët e ti dhe vendosa vetë të shkoj me dy fëmit atje se e pasha gjendjen se dhe të fillon edhe knena lufta, unë nuk isha asë të orna si më bëshin familjarët e mi. Vendosa i mora fëmini dhe shkova me autobus në Sloveni. Në atë moment që më ka pa, u ridhëru shumë pse ke ardhë. Po, unë i thashtë se unë ma familjarë të fëmi nuk i mojnë fëmitë e tu. Do të ti më kujdesë për ta. Dhe ashtu filloj grindja prapë, më rahi shumë dhe unë të nesri si shkoja i në punë. I mora fëmin dhe shkoj e lajmërova në polici. Policia më një bërë ato fotografimet ku isha e lëndune e maltretune prej ti. Dhe më qoj në qendrën sociale. Prej aty më morën ato në qendrë sociale dhe më qunë të në shpia e nanave në Sloveni. Kam nejtë 18 muaj me 2 fëmijë, deri sa e mësova gjuhën, isha në përcjelljen e tyne gjithmonë. Dhe ato kur erdhë që të shkojnë në gjyqë, më kanë ndihmu shumë se më kanë përkrahë dhe më ndihmu shumë se kanë pa se jëmë një
një nënë që nuk e meritoj që të mi morin fëmit, pastaj më dhanë banes, ku më punu në përmjet socialës, ku më kanë që, ku më shku, ku më punu, gjuhën e mësova shumë shpejt, pasi isha e lirë. Edhe fëmit i kisha në shkollë, ata kur vishin prej shkollës, gjithmonë më në tregojshin si i thot kësaj, në gjuhën slovene, si i thot kësaj. Më shumë për fëmive e kam su për fëmive të me që i kam mrekullu shumë të dytë. Me gjitha të zonja Shukrije, ti e gjithë të forcën si çdo grua dhe nën shqiptare, apo jo, ti thoje stop dhunës, ti thoje stop asaj martese farsë, rritet të dy fëmijët e tu, dhe unë do doja të dija mbas sa kohësh e keri marrë veten nga kjo martesë që më sa duket pasoja t'i ka lënë edhe sot, se ne shikojmë ju rrëfeni, por edhe lotoni në këtë studio. Pra, ju e ripërjetoni atë çfarë keni kaluar në atë kohë. Kur e keri marrë veten ti mbas kësaj martese? Them të drejtën, pasi fillun fëmija, ma shumë fëmijat që të sonë, të kishin qëtësin e vetë. Mora banesë, më dhanë shtetë ki banesën. Në gjithë edhe punë, ka 4 orë, punë e isha në shkollë të fëmija, pas të rojësha, pas të ishko isha edhe në përshpia, ku më që ishin me pas të rojë, që t'jëm e aftë vetë, di ku, si. Du të samë se 4-5 vjetë këmë posë problem, se aji gjyqi kishte ndosë për të më pagu burri, po mirë po aji nuk pagunte dhe duri një litë gjiri në Sloveni, i thërshin prezhivnin s'ki sklap që dhe të tëtë sklap, nuk di si ta përkrejsh që dhe të tëtë që shteti ati prej ti marshin në pare edhe mu mi dhoshin, une nuk isha asë një gjohë për to. Ka dhe teru i pat ndohat herë shteti, du të thëmë për atë herit si janë isa me punu, jo që i kisha smi, po i kisha dhe si motër vojzën edhe si vlot, jollin. Pra ju të thoni që ish bashorti i parë nuk ka paguar asë një loj detyrimi për fëmijët? Jo. Dhe ja këtë dalë bane vetme me punën tënde? Deri sa e ka mbyllë shteti për 6 muaj, pastaj ja ka në marrë atina prej penzijës, se ishte dulë tani në penzijës. Po sot, si e ka në mardhërnjën fëmijët me babajnë e tyre? Sot, si e ka në mardhërnjën? Për fatë kjeç, babaj ty me kanë rujet para një muje. Edhe a i ka duar jetë? Po, po. A i ka qeni martun, pastaj me një grue tjetër, ka një djollë. Po për para se të ndronë të jetë fëmijët, zonja Shukrije, si kishin mardhërnjën me babajnë? Deri në moshën 15 vjetë fëmija kanë shku regulesht si ka caktu ligji të ta vizitën babin, atje ku ish, shkojshin fëmija mirë, po kur fillun më rrit fëmija, kërkojshin ma shumë, kërkojshin dollin me shëqëri, kur shkojshin të aja i nuk i lanke, se ke juve ju ka halit në mami juve, ju ka toleru gjithë shka nej kënej, dhe fëmija ishin në atë fazë që po bërtet, ma që nuk... Pra, ju, me sa kuptojmë në zonja Shukrije, ju jeni nga ato nona që nuk e keni ndaluar fëmijët të takoheshin me babajnë, të rrinin me babajnë, të kishin kontakte me babajnë, por nga ana tjetër, ky zotri nuk e ka zbatuar vendimin e gjykatës që të paguan të muaj për muaj detyrimin ushqimor ndaj fëmijëve. Po. Pra, ka qenë një anshëm, si të themi zbatimi ati vendimi. Mbasa kosh keni njërë pas taj të ndjerin bashortin e dytë, këtu do fokusohemi, zonja Shukrije, ditën e sotme, na duen shumë detaje në lidhje me pasurin që ajo u la, por si u bë njoja midis jush dhe të ndjerit, sepse me sa informacione kam unë, kanë qënë fëmijët ato që të kanë shtyrë drejt një martese të dytë. Është këshua po jo? Po. Atër, mi shpjego pak si e njohur me bashortin e dytë. Qëfar ban mund nga i? Po, po. Sa herë arshëm verës të familja ime, kishte dorë, ma kishte mledhi. Gjithmon, unë isha ajo që nuk disha si të vishem, pasi që s'kisha burë, nuk disha të shkoj i kërkon. Dhe
baba dhe nona gjithmonë, të ishin, tash fëmija më u rritën. Sa do pak janë rritë, me gjithse atë herë, ndë kishin nevoj për mungu, se ishin hala në shkollën të mesme. Mirë po, gjithmonë bisedojshin, të ishin motrat. T'ja gjojmë momit një shok tjetës, më strenë vetë se tash jeni rritë ju. E fëmijët e mi kam jetu me një shtetë që ma shumë, nuk muj me thonë ma shumë, po shokët e shokët e ty ne jenë kontë ndonë brendë e ty, në ata jenë sumo në atë kulturën e Slovenëve, si të thëmë. Dhe nuk e pashin ato ashtë tragjike, mirë, po unë isha ajo që nuk desha më se shumë patavullit prej burrit edhe. Desha t'isha e lirë, nuk isha nevoj deri sa t'i qesë në bukët vetë fëmijët e mi. Mirë, po ata u rritën edhe non-stop, të më thonë, mami, tash na jena rritë, tash te ke kry detyrën tonë. Më spunatë shumë, më gjojë një shok tjetë, se erdhëm verës në vitin 2011, kur erdhëm në Kosovë, shkum të motra ime në Macedoni, është në Tetove, ma të unë ajo i këtë komëshi që jetojnë në Amerikë. E, në atë vitë kishë ardhë dhe im shoq në pushim kish kërku një shoqe tjetës një gru. Dhe ju kishtë e thonë aty me dhe dhëndri ka qilu atë buri motrës. Ju ka thonë e njëf një du të martohem, po du të takim një shoqe tjetës një njeri që se bëllë kam vujit. Edhe dhëndri imi thotë unë e kam baldyskën, ashtu i thojnë kene. Thëtë, po asaj nuk është, s'po mujna me jamu shmenën që të martohet. Edhe mu më thiri në telefon motra, thëtë, kështu, thëtë një, këmë shi joni, thëtë një, qenë ka i në Amerikë, ku ka interesu më për një grue, shka ta mërë me një ty. Edhe unë i thash, po nuk e di, më në kemi lovë me këto, nuk du. Ane, ne po hajtë përvojme i motër se bolë më kënejtë vetë, pse jo? E, ma dha numrin, më besoni apo jo, një avë ditë më ka nejtë numrin të avullin. Nuk isha guzim të afiri se më do ke vetja, su kur nuk e di. Nuk isha mësu unë ashtu. Të afiri dikant të i tham unë jam kjo, apo do në kështu, nuk e di. Marke shumë zërë marke. Pas ta jërë vajza dhe po numrin tavolin. Dhe tha, mami, i kujt është këj numër? Thash, po, tezja jote dhe është ma ka gjithë një burë. Pa e kje thira, kje folë, thash, jo vrebi, nuk kom folë. Thash, nuk po dija, shka mi thonë. E merë vajza numrin, e thire dhe vetë ma jetë ndorë telefonin. Unë e meta, zdisha, aj, alo, alo, thash, mirë dita. Edhe fjolla pare ti ka qenë, po ku jemë i tha ti, që të presë që një oftën, nuk e thire. Thu ti se ishëm një oftë që zdisha. Më falë. Dhe u prezentova, sa që një ofë më gëllonë për gjumë, sa pëse s'ke thirë, sa është po që me punë dhe i kam pasë frikë. Pastaj, ta më bërë se unë thiri se e di që se më kushtonë mu me fje prej Slovenisë në Amerikë, se për para nuk kanë qenë këta telefonat se jënë tashë. Do shta kanë qenë punë s'kom pasë, nuk e di. Pastaj, fillum, flasim, më shumë se 10 ditë kena folë në telefon. I kem shprej një një tjetrit kush jemë, si jemë, qëfar dojmë. Thash unë e këmë vujtë shumë, mu kur gjonë nuk është të mungu në Sloveni, e këmë punën, e këmë të kerin. Që thoi në pleqnit më shtenë në fëmija me marë dhe lejnë e kerit, se i kisha shumë qefë. Po s'kisha mundësi, pas taj kur u bënën pak mundësit, edhe lejnë e kerit e mora.
edhe punën e kisha, edhe banesën e kisha, i thash, unë nuk jam, për kur gjo nuk jam të hiek, thash, po, kam qef, thash, një shok tjetës, ta kam pasi gjithë, po të më thojnë edhe, tani, nuk e di. Edhe ai më tregoj se është, i ka tre fëmijë, është i ndonë, me grua edhe ai donë një që është insan, jo dreq, asë një erë, se harroj këto. Thash, se tha dreq për dreq këmë po, tha unë du një njeri, tha që të më respekton. Ta kalojmë një jetë bashkë, edhe 10 ditë ma shumë kemë më furë, pas të i tha, ta qesë unë e biletën, keqë shpenzimet e mija, se unë e kisha pasoshe në Slovenis, nuk ishte nevoj për vizë, vetëm një formular, vajze, ka në bushe dhe me njëherë, mas gati 2 javë që kemi full në telefon, ma nxeri biletën edhe shkova, unisa për Amerikë. Zonja Shukrie, unë është momenti se jam e detyruar të dalë një hapësirë publicitare, por do doja të mos e ndërpreja takimin tuaj fizik, sepse për atë shpirtëror ju folët pak më përpara, si kur ta kishit një orë njëri tjetrin, dhe me sa duket dy të vuajtur në martesat e tyre të para, me fëmijët e tyre, ju me 2 fëmi, zotria me 3 fëmi, doni tashmë të ishit të mbushur shpirtërisht. Materialisht, gjithse cili nga ju kishte jetën e ti, por do doja të dija pak edhe për respektin e të ndjerit, sepse e kam informacionin shumë të sakt të jetës tuaj, kur keni vajtur në Amerikë, dhe doja që këto emocione të riktheshin vetëm pas pak, më duhet të dalë në një hapësirë publicitare. Vazhdoj që ndronë në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype, miqtë mi, do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi drejt për së drejti në këtë studio. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Vazhdojmë të jemi me 54-vjeçaren shqiptare të Kosovës nga Ferizaj, e cila ishte në një lidhje Skype dhe ka treguar hap pasapi jo vetëm martesën e parë, por deri tek martesa e dytë, tek njëja dhe tek respekti i këtij të fundit, duke i lënë një pasuri të konsiderueshme, por që po has pengesa dhe vështirësi me fëmijët e këtij zotrie, por dhe me të afërmit. Do të flasim se pas pak se për çfarë bëhet fjalë. Lidhemi drejt për së drejti me zonjën Shukrie. Zonja Shukrie, më dëgjon? Po. Atëherë, le të ndalojmë pak edhe tek emocionet e para, tek respekti i këtij zotrie, sepse duhet theksuar fakti, është një lloj respekti që ai të ka dhënë kur ju keni vajtur në Amerikë. Ktu ishte edhe ndërprerja nga pjesa e parë në pjesën e dytë të këtij emisioni. Ndalojmë këtu si ishte ajo njohja juaj fizike. Dalim nga ajo emocionale, nga ajo që ju telefononit shpeshherë njëri tjetrin, kishit gjetur njëri tjetrin. Dalim tek njohja fizike e juaja. Kur vajtët në Amerikë, kontakti i parë, si ishte? Po, para se të shkojnë në Amerikë, ai ditën që unë isha, thase të dalë me një shokë dhe gruën e tij për më mpritë. Edhe thash po mirë, përshkruje pak vetin që shof. Ata këmshit pak i njofsha, po nuk i kisha pa moti, ku di njëri ndryshon. Edhe aje përshkrujt i këtë kondër, të një mi gjatë, jëmë me flë, jëmë të latë. Gjithmonë ishte e kundër ta, hajgare, bënte shumë më të talte. Edhe unë kur dola prej aty, shof tash ku është aj njeri gjatë, edhe ai të loci, kur e shof ato, a i kishte vënu, ishte shtet me të muri dhe i kishte vënu durt, kështu, nuk e di, e shof me mustache, flok kishte, e tash une meta, me ato qantat e loft, e mërzit, se asë njëherë s'ku mu të pa fmi, edhe kur e pashat gruën ati shokit mu kujtu dhe ata e busqeshën dhe u afrova, afërtyne, edhe tha, eja, tha se të fije imja, tha shmë falë dhe të ripo në alas e kërkujtë si jam një morë musafir këto. Edhe dollëm prej aeroportit, hypëm qere, shkum. 2 orë kena uftu, deri të një lokalat që shku për me ngronë. Nuk di si ta përshkruj këtë emocion, se isha shumë e lëth për rrugës, rruga gjatë ishte, edhe pa fëmi për hirtë parë që u të isha,
shumë, vetëm Zoti e din se kom di vetëm, nuk di me fjallë të përshkruj. Sa jetuat bashkë në Amerikë, sa ke qëndruar? Ke qëndruar po thënë se 3 javë? 3 javë kom qëndru me ta, shkova të shpia tina dhe më tha se nëse dëshiron ki frigë, qojmë në hotel, thash jo, në thash si mi ke dhe unë fjallë në telefon, hajde si të vlaujit, të shifemi, të bisedojmë se ne jemi njërë të pjekun, ma nuk jemi adoleshent, po unë e di që shka du dhe ti e di shka donë dhe nëse pajtomi mirë, nëse jo shetitën pak edhe ndohen e si meq, edhe mu kje shumë më pëlqej se edhe unë kisha nevoj për një shok tjetës, jo për pasurisë, asë nuk e kom di që ka ka, asë shka s'ka. Arriti a i të ishte shoku jetës të ndë? Sepse e digjoj me kujdes që fletë me shumë respekt për tërë. Po, shumë, 3 javë kom nejtë zojnë, në shpi kom pas dhëmën time, nuk këna, vetëm ditën jena, po, më ka pranu si një mike, jo, në atë mënyrë me njerë, ku di unë, po, shumë ka respektu. Mas 3 javë u zgjumë mëngjes, shkumë se shkojshim ke restoranin mëngjes, të në ditën ishëm atë. Mas 3 javë që u bërnë, une më përfundoj ke pushimi se 3 javë pa ta marrë të puna, pa gjesë. Edhe, tha, ndërgjë, tha, a pranë, a ki tha dhe dishka, tha, me t'interesu për mu, tha, shio, me sa të kumë kuptu, tha, shumë, si njeri këmë doshtë të njëtës edhe vetë jëmë që shtu e sinqerte, nuk e di. Tha pranën t'jesh gruja ime, tha. Tha unë u tolla, thash njerë, thash duhet t'i pysë fëmijëna, jopin bekimin e tyne dhe pas të i thash. Shkumi i thirën fëmijën edhe ju thajës, me fëmijët e mi ka full telefon suti që i ka dë vetë, ose që i ka njo gjithmonë, tha ame lule, tha kjo mami ju të përthon lulja po nuk pranën, tha mami jem, tha nëse të pëlqen të je e rahat në shpirt, pranën se na kena me konë ma shumë gëzun se ti, dhe që të shohëm edhe ty njëherë mirë, që t'jeshe lumëtur, edhe pranova. Pra, more bekimin e fëmive të tu, por bekimin e fëmive të zotrise, more? Sa i kishte 3 fëmi? Jo, 2 vajzat nuk i kom pas njëherë, për para djallin e kom pas e a i ishte në shpip, po a i ma shumë, a i është gjuhën shqipe, nuk e din mirë. Unë e anglishtën nuk e disha, ju mundu që atë 3 javë t'i afrohna. Vajzat ishin të martuara normalisht, nuk jetonin me babajin? Po e madhja i ka ikë, nuk u martu me darësëm, ata ka i dhënë shumë prej atëherit, nuk ka full me vajzën e madhe. E vogla ka qenë shpi me nanën e vetë, kështu që nuk këmë pas me vajzat, djallin e këmë njofë, djallin ka nëjtë me në shpi. Pra, ti mori bekimin e fëmive të tu? Ndërsa bekimin e fëmijëve të zotrisë ti nuk e ke marrë asnjëherë, me djalin nuk komunikoje dot për shkak të gjuhës, ju nuk dinit anglishtën, djali nuk dinte shqip, ndërsa vajzat gjithë secila kishte shkuar në punën e vet dhe nuk e dim se si kishin komunikimin me babain. Pra, ti hyre në këtë martesë pa e ditur se çfarë të priste nga ana tjetër. Gjithsesi, zotria do doja të ta kuptoja dhe zotrin, sepse është i ndjerë dhe duhet të kërkojmë ndjesë edhe palës tjetër, i cila na ndjek, fëmijët mund të na ndjekin. Ne duhet të lidhemi me ta, sa ta janë pengesa e marjes, pasurisë që a i të kalon. Me gjitha të ti nuk u lidhe për pasurit, ti nuk e ditur se çfarë pasurie kishte zotria. Ti jetove shumë i lumtur, por jetesa ju a ishe shumë shkurtër me zotrin, sepse a i vdishë dhe për më tepër ka vdekur edhe në disa rrethana për cilat ju edhe do më flisni pak më vonë. Çfarë probleme kishte konkretisht me fëmijët ky zotri? Ta ka shprehur qartë ndonjëherë, apo ti kuptove mbas vdekjes së ti? Jo, unë e kumë ditë, më ka të regu burri, mas ju martu, më tani më ka të regu që vajza madhe i ka hikë, nuk u martu, nuk i ka deshta sa familjarët burri dhe e ka leqiti, thojnë të na, nuk ka full mas njerë me vajzën. A ishin të pranishëm të 3 fëmijët kur vdiq baba i tyre? Jo. Sa jetuat me këtë zotri?
Sa jetuash me zotrin? 6 vite. 6 vite. 2011, kur jam martu deri në 2017. 2017, a i njoftove me njerë, sepse zotria për fatin në kesh në Maqedoni, keni qënë në shtëpi, ka pësuar një humbje në djenjash, dhe më pas ka jetuar edhe 3 javë, deri sa vdish. Do duja të dija, në këtë periud, ke komunikuar me fëmijët e zotris? Kush ishte qëndrimi që mbajte? Vetëm pak se 3 javë ka qenë i smut në Maqedoni, pastaj mas 3 dite që u smut baba i tyne, me njëheri kena lejmru fëmijën, mas e mur burri diagnozën që i thanë 5 deri në 6 muj, ma nuk i jetëse, ka pas 6 tumora në kokë, i kena lejmru fëmijën, edhe kanë ardhë vetëm djali dhe vajza vogël, vajzën e madhe nuk i pranoj i burri me ardhë. Mas 3 dite që kanë ardha ta, unë tani më ka orë shumë kjetë sa jam vajza madhe më ka firë në telefon mu, ja kanë dhonë këta familjartë numërin të temë, e më ka firë vajza madhe në telefon e më ka thonë klutë në shuke, binde babin se du ta shofë dhe një herë si që 15 vjetë, e ku më po. Edhe e ku më marrë i ku më folë, aliti, të thasha litë, nuk më isha mi thonë, ti po desë se po desë bile, edhe njëherë nuk mu isha, për i thasha hale gjëna, ja atje të aeroporti e kanë lanë këta dy, ne të vjenë se gjëna, po ka qef me të pa. Pranoj? Vete, po pranoj, tha hatri jytë sa dhe të bëjë, tha se të ku morë në qafta, tregoj dëshirat e fundit tuat, tha nëse muj t'i plëtoj të gjitha, po ma japë shalalin se të morë në qafqin. Nuk mujta ma shumë me ma përqë. Vajza e madhe, pra baba i saj u bind, erdi. Erdi, edhe ka nejtë, 6 ditë ka nejtë me babin e tyne në Maqedoni, edhe e kanë marë, i kanë thanë babi tyne, hajde në Amerikë me neve, se këtu nuk jenë mjekte aftat, jenë kontrollojme, edhe e morë, mu më tha buri, që ishtë të bëjë shuke, atë shkoja ju, nuk mu isha unë mi thonë se dhe këta në spitalin Amerikanë në shkobë bukonë, që ata mjekat tje që janë edhe këto mjetët të gjitha. E shëqëruat për në Amerikë ju zonjë? Po, shkumë diri në aeroport të Maqedonisë, bile shkumë edhe në ambasatë Amerikës, po masi se ajdoj ke urgent me maqit mu një vizë, tjem për cjellë që e tina, masi e mgruja e tina e martune në Amerikë, ma japin urgent vizën për shkak të smundjes tina që t'jëm për cilë se po... Arritë t'a marrësh, nuk e mora. Jo, nuk e mora. Do doja të dija, në bazë vdekjes së zotrisë, unë nuk e di se si i patë e mardhënjet me fëmijët dhe me ta afërmit e ti, por sot i e në një konflikt të hapur me ta për shkak të pasurisë që ky zotri të kalën. A mund të adim qëfar pasurie të kalën zotria? Masi shku në Amerika tje, e kanë kontrolu, e kanë fut në spital, më thirëshin gjdo ditë vajzat, më tregueshin video, si është aliti, mirë, shumë mirë, më pranun, se dhe ju tha, kjo e kombarë në qofë, tha këtë në ratën, tha që ju martoha me ta, ju lutë në atë më respektoni, edhe shku në Amerike, gjdo ditë më kanë thirë, qikat, më kanë të regjusit. Zonja, shukrije, të lutem se duhet të amenagjojmë kohon, je paralajmruar, ke një histori shumë të gjatë jetësore, unë këtë gjë e kuptoj, por kemi dalë tashmë tek momentin bas vdekjes, së bashortit babaj të tre fëmive. Kur filloj konflikti, po flasim për pasurin që ju kalon aktualisht, mund të tregoni me detajnë se qëfar ndodhi para po pas vdekjes, por të lutem më mirë kuptoj, sepse kanë kaluar minutat dhe tëftuarit e ndë nuk kanë folur. Kam avokat, kam opinionist, kam dhe psikologe në studio. Atëherë, ti ke shumë detaj, ke shumë të drejt, por duhet menagjojmë konë si gjduat. Qëfar pasurie dhe në që mënyrë ta kalon këtë pasurie ndjeri? Mund të ndalojmë këtu, zonjë? Po, vetë se kjo këtu lidhet, kur u shku në spitalat, je buri ka marrë vajza madhe dokumentat e restoranit, edhe ja ka që babit vetë me në nshkru që t'ja vlen aty në kjo dhe ishte për lanja 2-3 për para me tapse. Pra, zotria kishte një restorant në Amerikë? Po, po. Një restorant në Amerikë, po. Po. A ka në nshkruar gjë, zotria? Jo, buri i ka marrë, i ka shkyja të letrat, dhe minjer i ka thirë policin, i ka përzonë fëmijin për spitalit. Kuptova.
Dhe mu më ka thirë, më ka thonë qysht mu ishtë gjoma një njeri të mbjen shpit vdes, unë nuk du të vdes këto. Tani ulaj e kom thirë një tjetër kusheria ata, unë nuk i kom njoft, shka mi kanë dhonë numrat ata familjarët. Okay. Dhe e kom rënë kontakt me që destonin, destoni u shku të spitali atje, ka marrë jenë këthy prej Chicago's në Bethesda. Zonja Shukri, të lutem edhe njerë, përgjigju vetëm pyetjeve. Pra, ju keni në emrin tuaj tashmë, ta ka lënë me dokumenta një restorant në Amerikë, pamjet e të cila i ndoqëm pak më përpara? Një foto? Përveç restorantit, çfarë të ka lënë tjetër? Dhe pse pretendoni se janë tuajat, ti ka lënë ty? Zonjë, kur ka ardhaj që e pru një destanin shpe, sa shuke, sa ma bëjsh halal, se unë ja kum lanë në restoranin destanit, që ta shesë restoranin, t'ja pagun borqin shtetit, sa ja ka borqin, 5.000 dolar, sa ja kum lanë destanit bakshish, edhe tjera, sa ti e pëty. Ta se shpijen nuk e ka pas në mënd vetë atje në Zajal, që ishte shpija, nuk ka qenë nëmnin e burrit, ka qenë nëmnin e vlaut tina. Pra, me sa kuptoj unë, duhet të shite i restoranti, të cilin do të ashiste kushëriri zotris, apo jo? Po. Dhe parat një pies, ato 5.000 dolar, si që ju deklaruat, do t'i kalonin kushëriri dhe pjesa tjetër do t'i kalon të ty, apo jo? Ashtu ka në... Kjo është pasuria e cila, të cilën ta kalën me dokumentacion, po jo, të lutem përgjigju vetëm pyetjeve. Jemi në momentin më kulminant të gjithë kësa historie, problemi më i rëndësishëm. Po, zonjë, po, në dokumentat nuk mi ka prua, mu mi tregu dokumentat, ta i ku marru, a i është krejtë rëmë. Tashë, kure kom incizu që shkesh vjetë në Amerikë, tasha e din, tash kur për cjeli haliti se që i gishtin të nalt, ki friga Allahin, që ma manetin vend, i tha e po, hitë s'ka problem. Pra, ju pretendoni se t'i kalën me dokumenta pasurin, shqitjen e lokalit dhe nga shqitja lokalit, pjesën e kushuririt dhe pjesa tjetër ta konë ty, apo jo? Ta kalën me dokumentacion, dokumenti cili nuk kam rritur as njerë të kju? Jo. Jo, asë një herë. Okej, mirë. Ti na ke bënë në dispozicion dy telefonata, zonja Shukrije, tashmë do ta marrë fjallën unë, vetëm unë do bëj pyetje dhe ti do më përgjigjesh për të menaxhuar, sepse koha është shumë e vyer, koha televizive. E kemi mbushur gjithë kohën me detaje, ndoshta edhe të tepërta, ndoshta edhe jo, por gjithsesi, le të ndalojmë pak tek telefonatat. Pra, ke dy telefonata të cilat na e keni vënë ju në dispozicion. Për çfarë bëhet fjalë në këto dy telefonata? Në telefonatën e parë, për çfarë bëhet fjalë? Jeni ju dhe kush person? Unë dhe destani, se ju më kanë te restorani, ato i kushuriri. Kushuriri. Po, kushuriri çaj, po. Atëherë, do doja nga regjia ta jepnim pak të telefonatë parë midis zonjës dhe kushuririt. Kushuriri kishte pikërisht momentin që duhet të shiste një restorant në Amerikë dhe 5.000 dolar, bashkëshorti i kishte thënë zonjës, do t'ja kalonte si bakshish, kushuriri dhe pjesa e mbetur nga shitja e restorantit do t'i kalonte zonjës, është me dokumenta të cilat nuk kanë mbritur asnjëherë në duart e zonjës. Mirë, e ndjekim këtë telefonatë parë? Hello? Mirdita, e fodestoni. Si je, a je Majer? Po, Majer, nuk e si je. Majer. Unë jëmë këtu ke restorani, a kishe mujtë në orë mu taku me mu? Jo, unë jëmë në ajba, nuk jëmë atë. Kur vjen këtu? Po, unë të pe njerë jo. Po, atëherë që... A ke folin me fëmijën e Alitit? Ata nuk më folin me muë. Si është puna restoranit, si tha Aliti ke shpaja kur e prune. A të tha Aliti shuke e thiri edhe Enverin, Enver Huseinin e thiri, edhe tha ja kum lonë destonit me shitë restoranin, me ma pagu borqin shka ja kom shtetit, 5.000 dolar tha këti ja kum lonë bakshesh, tjera të fashukës, mi adhonë Enveriti, edhe ma nuk mu paracite e fëdestoni, që ti lipa dokumentat. Po të pregovaj nëse onë se të restoran kjo është borqë, po kalëzaj, nga kështorë,
Rufi, i të kohë kret, e rendës kanë hik, edhe unë s'ti se që të plej, si e kërkojnë rejët e pare, si e kërkojnë atë shta. Po gru... Për ju, unë i mraj gjithë mi të gati të parroga që të mbajnë i rendit. Ku t'i që të tregojnë. Po mua më takon mund... A i zëndrë ja ti halitit të ta që i marë dhesta që, keme e, kalon banejë së halitit, kalon edhe pare, a kom parë të Mi kalon 50.000 dolar haliti, i kom dokumentin une, se më kanë përzon une ty të thira, më njerë dy të ndit që vdic haliti, mu qatë natë më ka përzon për aty të. Nesër vinë gjë vetë, nu se ma mirë është të shkojshti, më sti rish këto. Unë tregova be fodestoni se më përzonën për aty jetë, se Fadili e ki shpije në mënd vetë. Ai Fadili si ordja ka qi djolit, unë me qatë 50.000 dolar më kumetë. Gjithë këtë pasuri burë jem që e ka pas. Aspe... Aja redi poshtë në tasta, që banka ka burë. Rufi 50.000 dolarë më është burë nëjtë, dhe unë si, ku ta shesi me dajë që ka tepër, do të kujmë, po të shtemë si shërën të më, po të dushti, me avokat shko, me reverin prape dhe hau dhe marë, do të marë të mitë, atë unë do të shkoj. Një përani që atë dunit. Zdi që është thamë unë kisha pas që ti shof që ato dokumentat, ti qoj të avokati se unë këtë punë nuk e lonë kështu. Se këtë kanë morë, mu me që ato më kalonë. Unë 6 vjetë e këmë pritë burin temë me morë këshpaja, mi regullu këtë punë, po s'ke kësmete, murë zëti para se mi bon këtë punë. Edhe premtoj të shpijat, tha në rëni numrat me në verin, si të ashtë që restoranin, tja pagu i shborqet edhe po të kuftoj ordin ose po problem e se s'ka vendi o shborq në për shqipon pare vend a mujna na dy mu taku kështu life ma mirë dikon e me shku të një avokat mi të regu si është pun avokatit se unë jam gruja tina unë e kam dokument unë ju martu në Amerik mu më takon Po, ti që ta konti, unë kam sërë ka shumë pare, dhe po së unë e avokat për të më dëstoj shmu, unë me pare dhe me jetë të gjimoj të, unë dhe dhejë unë atë duke bojë, për se mura. A more dhe? Jo, ani, ti e din veç unë këmë janisë kësaj punë me leqë. Po, të regojë unë të, po të që ku ta shenë zendin, atër unë kam zemën, që të të gojnë diçka, po ta shumë ti që të kjaftë. E ti që të dhëmë në avokat të aprovoj, po povoj. Po unë të të mare, të të bajnë avokat të qëjtë, ti ku ndër me, e unë ka marzhu fare, ati ka marzhu. Vite ka lu, ka marzhu gjallë dhido a i kam bo rukin, man, e nuk ka shpo, të Atër, zonja Shukria, kjo ishte një pjesë e telefonatës, nuk është telefonata a gjithë e plot, sepse paka shumë është e kuptueshme se çfar keni kërkuar në këtë telefonat, keni kërkuar që çdo gjë tashmë të zgjidhet me një avokat. Do doja vetëm shumë shkurt të lutem, pse nuk e ke pasur mundësi të marrësh një avokat në Amerikë, se duhet të dalë në hapsirën e fundit publicitare dhe pjesa tretë i takon specialist vetar për kaq sa kanë dëgjuar, ndoshta ke shumë më tepër për të por i kemi marrë minutat e këti emisionin. Do shta mund të kërkohet dhe një emisionit dytë, por më thuaj fillimisht. Ke shkuar, jetë akuar me avokat në Amerikë? Unë kam nejtë në Tennessee të djali halës, a i kishte në qatë ko tash një vjetë, ishin festat, ishin gjithë avokat në përpushime, me një që i e këne në avë konsultu, ka thonë se mund të akon në bost, sa historisë që ja këmë të regu. Pra, ke bërë një konsult me një avokat në Amerikë, dhe a i të ka thënë që takon gjithë shka. Po. Ju kërkoni të bëni një ndërmjetësi me ta, që mos shkoj qështja deri në gjukatë dhe të paguhet një avokat, apo jo? Të bëhet me mirë kuptimi disë fëmive dhe ju dhe ta afërmë dhe, apo jo? Flasim në telefonat dhe gjova 50.000 dolar, është një shifër që ti kalon parat të thata, konto bankare dhe këtë restorant. Parat nga shqitja e restorantit. Po, a mo ato dokumentat si kumë po. Nuk i ke paras njëra ato dokumentat të cilat të fshihen. Mendoni ju se mund të fshihen, sepse duhet të lidhem edhe me palën tjetër. Mirë, zonjë, telefonata dytë nuk e di se ku konsiston dhe me kë e keni borë. Mund të ma shpjegosh pak të lutëm?
Me të njëjtin person. Me të njëjtin person. Pra pak a shumë zhvillohet e njëjta bisedë, çfarë na u desh që të mos i dëgjonim se ishin biseda shumë të gjata. E kuptuam që në telefonatën e parë që ne servirëm edhe për publikun, ndoshta edhe për zotrin i cili mundet rastësisht ta ndjekë emisionin me zemër të hapur, ne duhet të kishim njoftuar dhe palën tjetër, do rikthehemi pas pak se çfarë kemi bërë me palën tjetër. Ju kërkoni një ndërmjetësim të uleni dhe të diskutoni atë çfarë ka lënë ndjerje ose të paktën të shikoni dokumentat. Shpresoj të mos jenë tjetërsuar dokumentat, një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi. Zonja Shukrie në pjesën e tretë dhe të fundit, flasim vetëm specialistët tanë se si mund ta zgjidhësh problemin në Amerikë. Vetëm duhet kuptosh që duhet kesh një avokat i cili i njeh ligjet e Amerikës dhe që mund t'ju përfaqësoj ju në Amerikë dhe ndoshta me sa shikoj unë dhe nga përvoja që unë kam, e keni të pashmangshme rrugën ligjore. Nuk e dim a do ta përfitoni dot me ndërmjetësim apo jo, të uleni dhe të negocioni të dyja palët. Gjithsesi, kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi drejt për së drejti në këtë studio. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Është momenti që zonja Shukrie në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype të dëgjojë rrugën ligjore dhe emocionale të të ftuarve tan. Fillimisht me psikologën Almeida Xhaferi, është psikologa jo ndër vite. Besoj raste të tilla kemi trajtuar shpesh në studion e emisionit me zemër të hapur. Më vjen mirë Almeida që Kosova është e pranishme vazhdimisht në studion e këtij emisioni. Ndalojmë tek zonja, tek dy martesat. I ka shpëtuar dhunës, një zonjë që është lidhur përjetësisht me fëmijët e saj, kanë qenë fëmijët që i kanë dhënë bekimin zonjës, por nga ana tjetër për martesën e dytë, por nga ana tjetër kemi një zotri të cilën zonja e kujton me shumë nostalgji për shkak të asaj që ka kaluar me zotrin, edhe pse kanë qenë vite të pakta, por në fund fare zotria fal këtij bekimi, kësaj dashurie edhe në këtë moshë, edhe respektit që kanë pasur për njëri tjetrin, i ka lënë një pasuri të konsiderueshme që me sa duket është molla e sherrit midis zonjës dhe pjesëtarëve të tjerë të familjes së këtij zotrie. Kush është mendimi yt profesional? Së pari ta nisim që nga martesa e parë, mua më vjen mirë që japim tërthor azi dhe një mesazh pozitiv që do të thotë një martesë e dështuar me problematika të shumta, gruaja e gjen forcën brenda vetes, i jep fund një situatë të pashëndetshme për të dhe mirëqenien e fëmijëve të saj, dhe mbas disa vitesh fati buzëqesh dhe jepet mundësia të rindërtoj aspektin afektiv dhe emocional në jetën e saj. Le të themi që për shoqërinë shqiptare është ende e vështirë, të paktën unë shoh përmirësime në konceptin e të pranuarit një partner të ri për prindrit, megjithatë ende ndeshemi me problematika në stresa të caktuara apo në persona të caktuar. Nuk di të them nëse do kishim të njëjtin lloj konflikti nëse zotria nuk do kishte në mes këtë pasuri, këtë bazë materiale, dhe nuk kemi shumë informacion lidhur me qëndrimin që fëmijët e zotrisë do kishin në rrethana të tjera. Kemi parë këtu në këtë studio të gjitha llojet e konflikteve, edhe kur prindi ka patur konflikt për shkak të pasurisë me fëmijën dhe kur vllai me vllain, dhe tani e shohim te ishë bashkëshortja e babait të ndjerë. Si është lidhur individi, pra njeriu me paranë? Unë konstatoj që çdo ditë më shumë njeriu ka një lidhje deri diku patologjike me konsumin në tërësi, jo vetëm paranë, po për të patur sa më tepër, për të akumuluar objekte, pasuri, sa që i prevalon edhe mbi afektin. Dhe kjo është për të ardhur keq. Të paktën ne lo bëjmë çdo ditë, edhe këtu në zemrën e hapur e kemi qëllim në fokusin ton të sensibilizojmë shoqërinë që mos i shesim vajzat në moshë të mitur tek një partner me para, mos të krijojnë martesa për shkak të interesave të mëdhaja, po le të prevaloj marrëdhënia njerëzore në këtë rast, vlerat familjare, të cilat ne shpeshherë edhe për shkak të natyrës që ka emisioni apo edhe unë për shkak të natyrës që ka profesioni im, i ndesh
në përditshmëri dhe me shumicë. Shpresojnë që realiteti mos tjetë kaq i përhapur me të tilla konflikte dhe të tilla problematike. Unë dua shumë të besoj që familja shqiptare në kulturën e saj ka ende ato vlerat ku njeriu dhe marrëdhënia njerëzore është shumë e rëndësishme, dhe interesi për pronën të mirat materiale mos tjetë kaq i rëndësishëm sa ne e shohim për shkak të punës tonë. Do doja shumë që shumica e shoqërisë mos ta kishin në thelb apo në funksion të jetës tyre për ta akumuluar sa më shumë para, duke shkaktuar dhe dëmet e njerëzit më të afër. Që lidhet dhe afeksioni me pronën, me paran dhe me gjithçka, është një fenomen vetëm i shoqërisë shqiptare? Jo. Apo edhe i shoqërive të tjera? Fakt, për hir të vërtetës është një fenomen global. Ajo që e bën diferencën në shoqërinë shqiptare, të paktën në gjykimin tim, është fakti që ne kemi disa mangësi emancipimi edhe edukimi në tërësi. Ndërkohë që Europa apo bota i ka lënë pas, ne jemi ende në problemet e tranzicionit, jemi ende në ndikimin e kulturave të mëdha që jo gjithmonë përputhen dhe shkojnë mirë me kulturën dhe traditën e familjes shqiptare, kështu që ne ende nuk po dim të gjejmë ekuilibrat e vlerave që duhet të lëmë dhe antivlerave që nuk duhet ti fusin, të bëjmë pjesë të jetës tonë. E shoh familjen shqiptare në tërësi në një dilemë dhe konflikt të vazhdueshëm midis vlerave dhe antivlerave, kjo edhe për shkak të kushteve dhe të kritereve që interferojnë si pasojë. Edhe pse nuk e kemi dëgjuar palën tjetër, po mundohet stafi të bëjë lidhje të drejtë për drejtë, nuk e di me kë nga familja e zotris, me kushuririn apo me fëmijët, ta bëjmë të mundur lidhjen live me ta, për qënë transparent me zonjën Shukrije, për qënë transparent me ju në studio, me teleshikuesin që në ndjekë nga ekrani, le ta bëjmë këtë telefonatë drejt për drejt, duke kryzuar gishta që ndoshta në këtë moment të kemi edhe pjestarët e familjes, nuk e di edhe sa është ora në Amerikë. Dëgjoja shumë ta dëgjoja dhe versionin e palës tjetër, me gjitha të është mirë të diskutojmë dhe rëndësin. Atëherë, e bëjmë të mundur ndërkohë, të lutem Almeit, kërkoj mirë kuptimin me zotrin, zërit të cilit u dëgjua në telefonatën që ndoqën përpara se dilnim në hapësirën publicitare në pjesën e dytë. Nuk e di, jemi 7 orë para me Amerikën, shpresojmë që nga ana tjetër e telefonit të përgjigjet zotria, i cili ju është lënë detyra për shitjen e restorantit në Amerikë, dhe për shkak të shitjes që do t'i bënte këtij restoranti në emër të këtij zotrie, bashorti të zonjës Shukrije, pjesa do t'i kalonte pagesës së zonjës Shukrije dhe ai do merrte si shpërblim 5000 dollar. Kjo ka qenë pakti, të paktën se sa që na tregon Shukrija. Atëherë nuk bie fare zilja, gjithsesi ne e mbajmë. Nuk ka asnjë lloj. Shpresoj që të jetë i saktë. Pra, është një numër telefoni që na e ka servirur zonja Shukrije, shpresoj të jeti sakt zonja Shukrije, me të gjitha numrat e mundshëm, sepse ky është, nuk ka asnjë lloj sinjali, edhe pse duhet pritur në fakt, se telefonata shumë e largët. Po, këtë numër më ka dhënë djali i tij kur isha mbrana në restorant. Po, të lutem, me këtë numër telefoni keni komunikuar në atë telefonat zonja Shukrije? Po. Ky është i njëjti numër që ke bërë telefonatën që ne e dhamë? Po, po, ai e ka zakon ashtu se unë kur e kum bërë telefonatën e parë me ta e kam rrumë njerë numërin, se ja kum lip letra që më vëzit burin. Okej, mirë, pra ju keni dyshime tuaj që ky zotrim barë në peng të gjitha letrat që kalon bashorti juaj dhe kushuriri ti. Mirë, dëgjojmë më vëmendje psikologen për të përmbyllur ajo komentin, ndërkohë që regjia bën gati një lidhje të drejtë për drejtë telefonike, siç e thash edhe në krye të herës, avokati Idajet Beqiri është në dieni të gjithë historisë dhe problematikës që kemi pasqyruar ditën e sotme, nuk është fizikisht në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, por është me opinionin e tij nëpërmjet kësaj lidhje. Almeida, për ta përmbyllur. Për të rikthyer tek rasti konkret, mendoj që nëse zonja do kishte patur mundësinë të kishte një kohë më të gjatë si antare brenda familjes së re që ajo ndërtoi, dhe fëmijët e zotrisë do kishin patur mundësinë që ta njihnin dhe të krijonin dhe një lidhje afeksionale, pse jo, me bashkëshorten e re të babait të tyre. Në të tilla kushte, duke njohur njeriu, bjen edhe para gjykimet që zonja paraprakisht mund të ketë patur interes për të cilin fëmijët i kanë vënë bariera.
Me ka të dëgjua, ma ka shanse Almeida për të ulur në një tryezë dhe për të bashkëbiseduar. Po, unë besoj që ndërmjetësimi në aspektin ligjor të tij. Jo, flasim për një kompromis edhe emocional këtu, ëh, se edhe fëmijët kanë drejtat e tyre mbi pasurinë e babait. Nuk funksionon ndërmjetësimi pa u elaboruar paraprakisht edhe këto konfliktet emocionale. Kështu që në gjykimin tim ndërmjetësimi në konceptin ligjor është dhe alternativa më e mirë, ku ka më pak kosto ligjore, më pak shpenzime që duhet të paguhet për gjyqë, avokate, etjerë etjerë, dhe mund të arrihet në një konsensus ku të dyja palët ulen në një tavolinë, me ndërmjetësin në krye. Besoj në Amerikë mund të ketë edhe ndërmjetës shumë të zotët, dhe ndoshta heqin këto barierat e paragjykimeve që mund të ketë avokatë mirë ka në Amerikë dhe që janë avokatë shqiptar, kjo na bën shumë krenar. Në fakt të njohim disa prej tyre, megjithatë i mbetet të zonjës që fillimisht e hedhi hapa të ngadalë drejt një ndërmjetësimi, ashtu si edhe ju e propozuat. Këshill kam, zonja sa më me emocione pozitive t'i afrohet këtij kompromisi të mundshëm, aq më sukses do ketë në vetvete. Nëse ne kërkojmë në mënyrë konfliktuale të zgjidhim problemet brenda familjes, do prodhojmë dhe gjenerojmë konflikte. Ky ishte mesazhi i dur për rastin konkret. Falenderoj Almeida si për herë e sakt dhe e përmbledhur në opinionet tuaja, ndërkohë që jemi lidhur drejt përse drejti me avokatin zotin Hidajet Beqiri, i cili është në brendësi të gjithë historisë dhe problematikës që kemi paraqitur ditën e sotme. Përshëndetje avokat. Përshëndetje Evit. Nuk të kam fizikisht si rallë herë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, por ja që ndodhin dhe gjyqje të papritura dhe ne jemi në një orar pune, unë të falenderoj që ke dalë nga salla e gjyqjes nga impenjimet tuaja profesionale. Po, të them për të ndjekur shumë në mënyrë koncize që çka ka ndodhur dhe pastaj jam i bindur që do të mistifikoj ju po edhe teleshikuesit. Këtë dhe pastaj do ta trajtoj dhe problemin në mënyrë koncize. Jam në zyrën e drejtuesit kryesor të SPAK-ut këtu të i justifikuar avokati, justifikuar si gjithmonë në shërbim të klientëve tuaj. Dalim tek çështja konkrete. Lidhur me çështjen konkrete. Me thënë drejtën, është një problem i dhimbshëm shumë, edhe ajo ka është një dramë e vërtet që ka përjetuar ajo zonjë, po zonjat shqiptare janë shumë të forta, edhe jo vetëm dinë që ti përballojnë, por nga ana tjetër edhe jam i bindur që edhe rrugët e mëtejshme ajo zonjë do të di që ti zgjedhja ashtu siç duhet dhe të përfundoj kjo çështje me pozitivitet, çka do të thotë që ajo të marri atë që faktikisht asaj i takon. Dhe në rastin konkret, këtu më shumë duhet veproj ajo e drejta tradicionale shqiptare. Dhe e drejta tradicionale shqiptare, kur ndodhin fenomene të kësaj natyre, amaneti është i shenjtë shumë. Edhe ai që ikën nga kjo jetë, nëse le një amanet, domethënë ata që ngelen pasardhësit, ata nuk lën kur pa lëvizur derisa t'ia çojnë amanetin deri në fund, sepse ndjen një lloj obligimi shpirtëror, njerëzor, zakonor, tradicional e tjera, dhe nuk bëjnë lodra me amanetin. Në këtë pikpamje un jam i bindur që do të gjendet dikush, qoftë nga njerëzit e afërt, që me fëmijët e zonjës të bisedoj ashtu si që duhet biseduar, tradicionalisht, të bisedoj dhe të ditohet qëfar amaneti pati babaj tyre, me qëllim që ata amanetin e babaj të aqojnë dhe në fund dhe të mos prishen për gjera tjeda, sepse lekut nashi me të vërtet të tërë kanë qefe të gjithë dhe jo pa qëllim të më falin i përshprejen, por aja ka të në Shakespeare dhe të mund, që aja i dhoshte, paraja dhoshte, njerëzisë, s'ka më të poshtër. Po problemi është që duhet të zbutemi, ta zbutim shpirtin se vjet prap paraja, vjet prap gjëja e tjera. Por ato gjërat e shenjta, ato besa, besueshmëria, amaneti, çfarë janë amaneti deri në fund, e të tjera, këto janë të shenjta dhe duhet t'i ruajmë edhe këta. Pra jeni në një linjë me psikologën, sepse ju e dini, avokat, më dëgjo pak. Jeni në një linjë me psikologën, me sa kuptova unë ndërmjetësimi, duke përdorur edhe traditat e shqiptarëve, sidomos të atyre të Amerikës që i ruajnë me shumë fanatizëm këto tradita, mund të shkojmë drejt një ndërmjetësimi njerëzor, sepse kostot e një procesi gjyqësor dhe pagesa një avokati në Amerikë tashmë dihen. Megjithatë, ju deklaroni. Ka zgjidhje ligjore. Ka zgjidhje ligjore për këtë. Nuk e diskutojmë. Zgjidhja ligjore
familjore e zonjës nëse nuk do të arrinë këtë, jam në fund, atere ajo është e martuar, dhe derisa është e martuar, trashëgimtar ligjor të radhës së parë të fëmijërit është zonja në radhë parë dhe fëmijët e tij. Okay. Vetëm në qoftë se zotria nuk ka lënë dokumentacion, ose flitet që zotria ka lënë një dokumentacion, paratë e lëna në një konto bankare $50,000 zonja i ka marrë, por shitja e restorantit në Amerikë që do ta bënte kushuriri dhe për këtë shitje do merrte $5,000 dhe pjesa tjetër do t'i kalonte zonjës, vetëm kjo nuk ka ndodhur, avokat. Gjithsesi, çdo gjë është lënë me dokumentacion, por zonja nuk e ka parë kurrë këtë dokument. Jo, e kuptoj, po në rast se jon nuk bëhet kështu kjo gjë. Okay. Në rast se zonja nuk do ketë besueshmëri dhe nuk ka besueshmëri, në edhe sikur të jetë bërë ai dokumente të jetë send dikujt që ta shesi, nuk e shet dokument tani ai, sepse fuqia ai akt për ta shitur kishte. A mund të jetë përvecuar nga ky fundit, avokat? Mund të jetë përvecuar nga kushuriri i cili nuk e ka bërë akt shitjen? Po mund ta ketë. Mund edhe të jetë përvecuar. E vjell, do t'a vjelli, pse, sepse kjo do vej, do qeqit dëshmin e trashgjimis. Pasi qeqit dëshmin e trashgjimis, në aktin e trashgjimis do thue, trashgjimtar të vetëm ligjor, që këzojnë qdo loj pasurije të të ndjerit janë, pashorët janë fëmijët e tjitë në okay. Dhe këta do t'a kërkojnë pasurin. Një tjetër favori zonjës është që edhe lidhjen e martesës e ka bërë në Amerikë. Kjo është çështje avokat, megjithatë ju si edhe psikologi Almeda Xhaferi shkoni drejt rrugës së ndërmjetësimit. Faleminderit avokat. Edhe me ligj zgjidhe po thash edhe si ten ligjore, i futet në rrugës së trashëgimisë dhe me rrugën e trashëgimisë çdo lloj. Po kupton nga ana tjetër edhe pamundësinë e zonjës për të qenë në Amerikë, për ta ndjekur procesin gjyqësor që ka kosto maramendse, por edhe për të paguar avokatin. Po do t'i paguajnë ata që humbasin në gjyqi, nuk do paguaj që zonja. Okej. Nëse pagesat e avokatit nuk janë pagesa të avokatëve në Shqipëri dhe për këtë duhet të jemi transparent. Falenderoj avokat që të kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike. E falenderoj avokatin zotin Hidajet Beqiri për të kaluar tek opinionisti i cili i ka ndjekur panelin përballë njërin në virtualisht nëpërmjet kësaj lidhje telefonike dhe Almeidën ballë përballë. Nuk e di, je drejt një ndërmjetësimi Klodi? Sigurisht se problemi është që këtu nuk ka dokumentacion. Shukria s'ka se dokumentacioni është vetëm... Po në që kësë mbahet peng, se gjithmonë flasim nuk ka, po duhet të regojmi dhe transparent. Por duhet ndajnë dy gjëra, qëndrimin moral dhe qëndrimin ligjor. Qëndrimin moral është nëse mi takon të marrë nga një pjesë trashëgimie nga një familje cire kjo është futur rishtazi, pra, se konsiderohet familja e bërthamës, ishë bashkëshorti bashkë me fëmijët që ka pasë nga martesa. Pra ju thoni për një pasuri që ndoshta mund të jetë ndërtuar gjatë kohës që ka qenë i martuar me zonjën e parë? Pikërisht mund të jetë edhe kjo hipotezë e para. Pra qëndrimi moral është nëse i takon të marrë edhe nga pjesa e tij. Nëse qëndrimi ligjor është që është absolut që pavarësisht të kesh edhe një ditë i martuar, automatikisht je trashëgimtar ligjor i personit që ka ndruar jetë. Ku thirën radhë të parë, thirët bashkëshortja bashkë me fëmijët cilët janë gjallë. Një gjë e cilë më në kam e pa qartë është fakti nëse zotria Destani me sa kujtu emrin, me çfarë cilësia, është në cilësinë e ekzekutorit të ti testamenti, pra nëse ka një testament të shkruar, është si ekzekutor pra në kuptimin ligjor, fjale, pa është ekzekutor si ekzekutor moral, pra se ligjë njef, ligjë është ligjë universal, që personi që vdes ka të drejtë, të autorizoj një person tjetër që të bëjë mundet e ekzekutimin e testamentit. Pra nëse lë një testamentin, thotë, ti pas vdekjes time të bësh mundet e ekzekutimin e këtij testamenti, që këto para do japësh filanit, këto filanit, këtë shpinë filanit të dyqanit personit tjetër. Kështu që në këtë kuptim nuk e kuptoj se cili është ekzekutor ligjor apo është ekzekutor moral. Nëse është moral nuk ka pasojë ligjore dhe shukuria ende të kot më marr me Destanin për sa kohë që nuk ka një akt shkruar. Vetëm gjë është që një minutë më parë duhet blet dokumentacionin për të provuar një herë para punës humbjen e jetës dhe dytit çelën e trashëgimisë. Për të dyshuar është fakti që kanë kaluar më shumë se rreth 2 vite nga ndarja nga jeta e bashkëshortit dhe ekzekutimi i testamentit ose çelës dëshmisë e trashëgimisë është detyrim ligjor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ti nuk mund ta lësh trashëgiminë pafundësisht për faktin se sikur se tha dhe shukuria, pasuria gjeneron taksa dhe nuk mund të shkojë pafundësisht te punë, por
shteti edhe në mënyrë të njëjtshme mund të bëjë çënë trashëgimisht për nuhatja profesionale. Flasim për ekzekutivin morale. Ka një hile. Çfarë nuhati? Ktu ka një hile morale. Pra duhet ta shmangin moralisht shukrien, në mënyrë të që shukria të mërzitet edhe të heqë dorën. E ka lënë me një testament shpreson? Unë besoj që ka një testament për këtë, sa ka shprehur edhe vullnetin në fundit. Po mund të jetë testament ligjor. Edhe duke parë veprimin që ka grisin dokumentacion kur e ka dërguar fëmijët në spital. Pra, për t'ja marë testamentin, fëmijët për t'i marë pasurinë andaj shukrisë, kjo janë gjitha këto indicje që më lënë dyshoj që ka një dokument shkruar. Ka një dokument. Që çështja pasaj pagesë avokatëve në Amerikë është çështja e cilë dhe ajo zhidhe më ndërmjetësim nëse do të paguhet fillimisht, apo sepse edhe në Amerikë ka zyra avokatie, ka zyra ligjore që marrin përsi për shpenzimet. Pa, i marri dhe i para paguajnë ato dhe metet me... Dhe në fund fare, kur shkon në pasurinë... Kur që nuk ka të pashmangshme kontaktin me avokatin amerikan, atëre është pashmangshme. Bile, është në vonesë shukrije, duhet bëjtë shmos. Duhet bëjtë shmos, është në limite. Po, është në limite, së nuk mund të vazhdojmë pa fundësi, sepse mund të shkoj detyrimi që ka pasuria, që të rashgot, mund të shkoj me imatë si sa vetë vlera e saj, sepse gjeneron taksa. Unë falenderoj Klodi për prezencën në këtë studio dhe për këto koment. Gjithsesi, do ishe me ndërmjetësim apo me rrugë ligjore? Sigurisht ndërmjetësimi është më i sigurt. Ndërmjetësimi është më i mirë, më i shpejtë dhe më i sigurt. Mirë, unë zonja Shukrie jemi në fund të këtij emisioni. Do doja të falenderoja. Ke marrë mesazhet e opinionistëve më të mirë dhe specialistëve më të mirë në Shqipëri. Mjafton ti ndjekësh ata, je në limit kohe. Kan kaluar 2 vite, mos të kaloj më shumë tashmë se këto 2 vite të çuar dëm, duhet lidhesh me avokat, ndërmjetës, me gjithçka për sa i përket shtetit amerikan, vetëm atje mund të ekzekutohet e drejta jote, një e drejtë që të shmohuar deri në këto momente. Duhet zbulojmë fillimisht testamentin që zotria ka lënë dhe më pas rrugët e tjera ligjore. Të përshëndes drejt për së drejti nga kjo studio. Ju falënderit shumë, a ka mundësi vetëm edhe një pyetje? Po. Shpet e shpet se jam në fund, po. Ju lutem nëse ju numrin të me keni, nëse ka mundësi zëtëri avokati në Beqiri të mlidhme në i avokat të ju... Do bëjmë të pamundur në qofë se një nga avokatët tanë kanë mundësi dhe kanë njohje me zyrat avokatore në Amerikë. Duhet kuptosh që lishenca avokatëve tanë nuk njihet në shtetin Amerikanë. Këtë gjë duhet kuptosh. E di, po nëse kanë me kolegë, familjarë... Ok, do pyesim dhe do jemi në kontakt. Me gjitha të besueshmëria dhe ajo që mbetet midis qytetarit dhe avokatit, ne mund të ndërmjetësojmë shumë avokat në Amerikë, vetëm duhet një lidhje besimi me avokatin. Sepse ju e dini se çfarë roli vendimtar ka avokati. Sa do që të sugjerojmë ne, mund të t'japim numra kontakti, duhet kesh edhe ti atë afeksionin tënd, lidhjen tënde me avokatin. Duhet jeti i besueshëm, avokati ma merë si një këshill miqësie. Atëre, unë të falenderoj që ishe prezent në këtë studio, falemderit zonja Shukrie, falemderit edhe ju mi që na keni ndjekur ditën e sotme në këtë transmetim të drejt për drejt, me këtë rast nga Kosova, nuk mungojnë edhe njerë rastet nga Kosova, falemderit mi që në kohë reale na keni shkruar me mendimet dhe opinionet tuaja në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, mund të na gjeni emisioni me zemër të hapur, ndërkohë që në rrjetet tona sociale dhe në të gjitha mënyrat e kontaktit me ne, më qoftë edhe me numra tanë të telefonit të vënë në dispozicion, ju mund bëni dhe denoncime tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje. Çdo ditë do falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkanweb, Gazeta Shqiptare Online, Panorama Online për pasqyrimin që bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Ndërkohë këtë emision dhe historinë e zonjës Shukrie nga Kosova e ndiqni ditën e nesërme në orët e para të mëngjesit në kanalin tonë zyrtar në YouTube. News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkëndajemi këtu, të nderuar miq, duke lënë takimin tonë të radhës në ditët në vijim, deri atëherë miru takofshim.